Përshëndetje hoxhë, si t'ja bëj që çdo gjë që e gatuaj nuk më del e mirë, e burrit nuk i pëlqen. Përshëndetje motër. Ndoshta nuk është problemi që ti s'di me gatu, por burrit nuk ka shije të saktë. Ose është person i cili për çdo sen do mu kacafyt me ty. Këtu mendoj që është problemi. Nuk du tash të nxiti urrejtje mes teje dhe bashkëshortit tënd, por ti kryj obligimet e tua, mas pari nise me bismillah ushqimin kur e përgatit, qoftë bukë apo diçka tjetër. E dyta, mësoje mirë atë artin e gatimit, kuzhinës, qoftë duke shiku nëpër rrjete sociale, dini tash ka faqe që të mësojnë qysh me përgatit ushqime gjella, ose duke mësu prej një gruas më të vjetër ose më të mençur, më të ditur se ti në këtë drejtim. Momentin që i kryen qysh duhet, alhamdulillah, ti krye pastaj thuj unë qekaq di. Nëse nuk të pëlqen, le të shkon le të blen, bile edhe ty le të blen diçka. Por e, pse e përzgjodha këtë pyetje? Për arsye që ti mos të rrin gjithmonë me atë stresin e frikës se unë i kam fajt, unë i kam fajt, jo. Shpesh faji është te pala tjetër, por ata nuk e shfaqin ose kanë qëllime me të hup ty motivin, rri me plot motiv, merri sebepet, kryj qysh duhet obligimet tua dhe shnosh. Allahu të forcoftë dhe të rujtë.